Shëndetje zonë e zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Info-magazinës Tunglan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do jem me ju gjatë minutave në vazhdim. Shkojmë me zhvillimet kryesore që shënuan ditën deri në këto momente. Ade Mikulovci tret edhe një seancë të kuvendit të Kosovës, e është paralajmëruar zhvillohet të hënën, tek sa përsëri po bëhet pa konsultimin dhe pa praninë e panit. Kandidati i koalicionit PAN për kryeministin e Kosovës Ramush Haradinaj është zotuar se brenda 10 ditë do ta bëjë qeverinë. Nga ana tjetër Isa Mustafa i kthen përgjigje, i thotë mos prit 10 ditë nëse i ke numrat. Personat e verbër dhe me aftësitë kufizuara të shikimit në Prishtinë do të kenë më të lehtë leximin që tashë tuti, kjo falni donacionit të Mërgatës dhe kontributit të Rotary Club Prishtina. Zonë e zotëri, edicionin e sotëm e nisim me lajmë se Kuvendi i Kosovës ka njoftuar se për të hënë në orën 10 është thirrur vazhdimi i seancës konstituive të Kuvendit. Seanca është thirrur nga kryesuesi Adem Mikulovci i vetëvendosjes si deputeti më i vjetër nga mosha i Kuvendit dhe ka vetëm një pikë të rendit të ditës edhe të zgjedhjes së kryetarit Kuvendit dhe të nën kryetarëve. Koalicioni fitues i zgjedhjeve parlamentare të 11 qershorit, të cilët edhe u takon propozimi i kryeparlamentarit, kanë paralajmëruar se do të bojkotojnë edhe këtë seancë, sikurse atë të 10 gushtit. Nga ana tjetër, kandidati për kryeministër i Kosovës Ramush Haradinaj, i nominuar nga koalicioni i PDK-s, AK-s e Nismës për këtë pozitë, në një intervistë për Radion Evropa e Lirë ka thënë se Kosova brenda 10 ditëve të ardhshme do të ketë institucione të reja. Haradinaj tha se me mbështetjen e partisë politike AK do të ketë, në fakt AKR do të ketë një qeveri gjithëpërfshirëse, pra një reflektim të spektrit politik, ashtu siç e thash më herët, edhe besoj që në ditët që po vijnë, në këto 10 ditë do të jemi në gjendje që të marrim vendimet e duhura për të konstituuar kuvendin, të zgjedhim organet e kuvendit dhe njëkohësisht edhe formimin e qeverisë. Ai tha se kandidati vetëm për postin e kryetarit të kuvendit të Kosovës është Kadri Veseli. Por një përgjigje të qartë dhe të drejtë për drejtë i ka dhënë kryeministin e detyrë i Kosovës, njëkohësisht lideri i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa. Ai porositi Haradinajin se nëse i ka numrat, nuk ka nevojë të presë 10 ditë. Ramush Haradinaj u kthye dhënjes së afateve, ndonse kuvendi i Kosovës është ende i pakonstituar. I nominuar i koalicionit PAN për kryeministër tani po thotë se brenda 10 ditëve ata do t'i krijojnë institucionet. Këtë deklaratë Haradinaj e dha pak ditë pasi takoi Bexhet Pacolle në AKR, sicili ka dhënë shenja të distancimit nga qëndrimi i koalicionit LAA. Për këtë qëndrim të Haradinaj tragoi edhe kryeministrin në detyrë Isa Mustafa. Qofse Ramushi flet për 10 ditë, s'kam arsye që tashmë flas për ditë tjera. Unë kam arsye të them që ne jemi të interesuar që institucionet bëhen sa më shpejt, por që të respektohen gjitha procedurat ligjore dhe kushtetuese, për ndryshe nuk mund të operoj, e themi, në mënyrë hipotetike me ditë. Është dashtë të themelohen edhe më herët, jo për 10 ditë. Pas kësaj, Mustafa i bëri thirrje koalicionit PAN që të merë pjesë në seancën konstituive, e cila nuk po kryhet në pikën e tretë, kur duhet të votohet kreu i kuvendit të Kosovës. Kuvend duhet zbatohen procedurat ashtu si që jenë zbatuar gjithmonë, s'kemi arsye të bëjmë kërcime, apo ka përcime, por është çështje që se cili ka mundësit janë. Duhet gjithë njëni të bëjt punën e vetë, a ka vota, s'ka vota, pas taj do të qijet në kuvend. Ndërko kryesuesi seancës, Adem Mikulovci i vetëvendosjes, ka thirrur vazhdimin e seancës së ndërprerjer për të hënën e 14 gushtit, pa patur pajtimin e koalicionit PAN. Gjithë kjo situatë dhe ky debat në distancë ndërmjet Mustafës dhe Haradinajit ka ardhur një ditë pasi kuvendi në fakt mbylli punimet ose ndërpreu punimet, PAN-i nuk u paraqit aty, në ndërkohë pati edhe mungesë kuorumi për të vazhduar më tutje me konstituimin e parlamentit për zgjedhjen e kryetarit dhe nën kryetarëve. Detajet do i ndjekim nga kronika, çfarë ndodhi dje. Deputetet e PAN-it i lanë ulset e tyre bashkë edhe të enjtën në tentim vazhdimin e tretë për të konstituuar parlamentin. Duke qenë se ky koalicion është fitues kushtetues i zgjedhjeve, mospranija antarëve të tij në seancë pamundson vazhdimin e tretë. Situata krijuar me mungesë kuorumi bëri që kryesuesi të kërkojë qysh në nisje pauzë. Pritjet se do të vijë PAN-i ishin të kota. E as kuorumi nuk u bë. Seanca nuk ishte gjasa për sukses.
por kryesusi i lejoj fjalimet politike. Ai respektoi fillimisht partin të cilës i takon duke dhënë përparësive të vendosjes. Egla Ukonjufca në një pjesë të fjalimit mbrojti shefin e përkohshëm të kuvendit nga siç tha sulmet që po i bën pan. Ne shprehim mos pajtimin ton dhe jemi shumë të indignuar që ata në këse mënyra kasht paskrupulta e sulmojnë deputetin Adem Mikullovci. Para prakisht, kjo akuzoj panin e sidomas PDK-n për blokat të parlamentit. Qëndrimi i par me cilin në kanë lodhë, të na i përmend, është që janë fituesit e zgjedhjeve, dhe qëndrimi i dytë është se i kanë votat për me zgjedhë kryetarin e kuvendit. Nëse këto dyja janë të vërteta, atëherë pse nuk i kemi koalicionin pan këto në kuvend? Edhe Abdullahoti lë as në stilin e ti, tha diçka rreth mungesës dhe kërkesës së panit për konsulta para seancës. Kemi humbur shumë kohë, është dashur që edhe kuvendi, edhe qeveria të jenë funksional për gati tash e 2 muaj. Kjo bën qartë kush është i përgjegjshëm në themelimin e këtyre institucioneve. Për dallim nga vetëvendosja, Hoti tha se LAA është gati të përgjigjet çdo ftese për konsultime ndërpartiake. Mund të ftojë në të ardhmen me gjitha partitë politike që janë përfaqësuara në kuvend për të dakorduar për datën e seancës së ardhshme. Ne jemi këtu. Në ndërkohë në sallë kishte mbritur deputeti i PDK Akanismës Milajm Zeka. Prania ti e mundësoj kurumin, por kjo nuk qoj peshë shumë për Mikullovcin. Në këtë moment, kforum kemi, por përmungon pani dhe pa panin së mund të vazhdoj punën. Janë 61 deputet 50. Dikur pas tyre zhvillimeve nga kuvendi erdhe njoftimi se Mikullovci ka ftuar për vazhdimin e seancës në 14 gusht. Me tutje me informacionet të tjera dhe para se ta bëjmë këtë, ju rikujtojmë zotrisë se do flasim edhe sot në studion e Infomagazinës për situatën politike në vend për këtë periudhë kur po përshkruhet sikur të jetë paralajmërisje se një krize politike dhe kur palët janë me qëndrime diametralisht të kundërta. Pas pak do jemi bashkë me zotin Rahman Paçarizi dhe zotin Bajrush Morina këtu në studion e Infomagazinës Zonja dhe Zotri. Vjojmë tutje me informacionet tjera, këshilltari i lartë dhe eksperti çështjeve të jashtme në Departamentin Amerikan të Shtetit gjatë administratave Clinton, Bush dhe Obama, David Phillips, thotë se nuk ka antarësim të BE-s për Serbinë derisa të normalizojë marrëdhëniet me Kosovën. Për tek normalizimi nënkupton njohjen e pavarësisë së Kosovës. Ai në një shkrim autorial për Huffington Post thotë se Kosova kur nuk do të jetë nën kontrollin e Serbisë, duke shtuar se deri tani 114 vende kanë njohur pavarësinë e Kosovës, por ai paralajmëroi se çështja Serbis mund të evoluoj duke u bazuar në qëndrimet e fundit të presidentit të Serbis Aleksandar Vučić rreth Kosovës. Si pas Filip, se skenari për aneksim të verit të Kosovës nuk ka gjas të realizohet. Në të kthehemi përsëri në Kosovë për të folur për zhvillime të tjera, do fokusohemi në Prishtinë, një ngjarje që ka habitur opinionin publik. Në pikë ditës në qendër të Prishtinës është grabitur një sasi e konsiderueshme e parave, cilat ishin të destinuara për bankat. Le të ndjekim nëpërmjet kësaj kronike të Dafine Egene se çfarë ngjall dje në Prishtinë. Po grabisin para në pikë të ditës. Madje në një vend shumë të frekuentuar të kryeqytetit dhe pranë një pike që shfrytëzohet ende nga policia. Plaçkitësit e maskuar dhe të armatosur morën ngarkesat dhe ikën pa therr në këmbë. Viktimi ishte një furgon transportues i kompanisë së sigurimeve Besa Security, që ndodhej pranë bankës Prokredit në Lakrisht, të njëjtën pasdite rreth orës 16:00. Disa fëmijë që po luanin afër pan gjithçka ndodhi. Këm po një këmbi, edhe i këm një do zhurma, dhe në kanë kërsit një 3-4 pluma kanë kërsit. Tani këm orë me një fagjolje, e këna po një këmbi ka e cukon si kaft i qysh. U konë hojni me syzat për të kafta, i ka posë flëk pas si ka qurrela. Banorë të tjerë të lagjës dollën për të parë që farë ndodhi kur dëgjuan zhurmën e armëve. Ves një krizëm ka krizë. Njërë për unë, shku mund me dalu, a është armë gjari, a është petarë, da që ka dreqin, a? Po masa njëna e po që di shka këka ka. Policia doli në vend gjarje kur i këm plaçkitësit.
Rreth orës 15:35 policia ka marrë informata se ka ndodhur një grabitje në bankën Prokredit në lagjën Dardanin, pikërisht lakrishte, e cila është mrapa këtu mrapa neve. Sipas informatave të dëshmitarëve, persona dyshum kanë shtenë me armë dhe në nënkërcnimin e armës kanë grabit nga mjeti transportit të kompanisë sigurimit mjetet holla nisi si të konsiderueshme. Njësitet e hetuesis po mbledhin prova nga vendi i ngjarjes, ka edhe gëzhoja të plumbave. Me që askush nuk u kap, forcat e rendit kanë nevoj për ndihmën e qytetarëve. Çfarë do informate ne të ndajnë me neve, do të jenë konfidente informatat edhe na ndihmojnë shumë ndriçimin e rastit. Krejt çfarë than në kompaninë Besa Security, rreth plaçkitjes që ju bë, ishte se askush nga punëtorët e saj nuk u lëndua në këtë rast. Zyrtarja e Prokredit, Albina Qarkagjiu, konfirmoi se plaçkitja nuk i ndodhi kësaj banke, por kompanisë që transporton të holla. Ajo tha se nuk dihet shuma e parave të plaçkitura. Megjithatë, në emër të Prokredit, garantoi klientët se nuk ka nevojë të shqetësohen, pasi që të gjitha mjetet e bankës janë të siguruara bazuar në legjislacionin e fuqi në Kosovë. Personat e verbër dhe me ata me aftësi të kufizuar të shikimit në Prishtinë do të kenë më të lehtë leximin që tash e tutje, kjo val një donacionit mërgatës dhe kontributit të Rotary Club këtu në Prishtinë, filloi Jetë Konjuhi në Sjell Kronikën. Nga e premtja të verbrit do të kenë më të lehtë leximin. Kjo falë kontributit të klubit Rotarian Prishtina Dardania që usoli pajisje audiosistemi për lexim të librave. Kjo rekruizit me vlerë mbi 1.600 euro u sigurua falë vullnetit të mirë të bashkat dhëtarve. Kjo është iniciativ e do është djemve shqiptar nga Londra, e cilë është një shoqat që kishtë punë, jëmë befasu, kishtë punu prej vitit 2005 të indimu komunitetit. Aparati që skenon libra dhe i kthen ato në tingu i zanor për shoqatën e të verbërve dhe ata me shikim të dobësuar ishte mëse i nevojshëm. Sidomos për ata që janë duke kryer studime. Do të vendoset në kabinetin e informatikës në bibliotekën kombëtare, ku ekziston kabineti për të verbër, në përkrahje të agjencionit Çek për zhvillim. Klubi Rotarian Prishtina Dardania po shpreson në realizimin e një projekti në ndihmë të kësaj kategorie. Ndonëse, ata po thonë se kanë shumë pengesa burokratike. Kemi mendu për shkollën e për të verbër që është në pej, por jo me qenë atje, po me undërtu në Prishtinë. Nuk bonem shumë, nuk bon ato marveshjet të druhura, pra ndaj na heqem dorë përkosisht. Thirje për ndim institucioneve përkatëse u bëri edhe shoqata e të verbërve. Ja politike dhe ndërtimi institucioneve, pas pak në studion e magazinës do jem bashkë me zotin Rahman Paçarizi dhe zotin Bajrush Morina. Qëndrojnë edhe më tutje me ne. Zotëri, rikthehemi drejt për drejt në studion e magazinës, do debatojmë për situatën aktuale politike, për betejën politike dhe ndërtimin e institucioneve të vendit, kur ka kaluar goxhë një kohë e gjatë pa u bënë një gjë. Tillë ka paralajmërime se do ketë zhvillime javën tjetër, një seancë e thirrur nga kryesuesi Adem Mikollovci pa pajtimin e panit për të hënën, takime konsultative të kërkuara nga koalicioni PAN për gjetur një zgjidhje, mungesë numrash nga njëra anë, probleme dhe tek ana tjetër. Jemi në fillim të një krize politike këtu në Kosovë. Do flasim sot me zotin Rahman Paçarizi, analist politik. Zoti Paçarizi, mirëserdhe dhe në studio në Info Magazines. Zoti Bajrush Morina, analist politik. Zoti Morina, mirëserdhe. Faleminderit. Si do ta përshkruanit situatën aktuale politike, kur ka kaluar goxhë një kohë nga 11 qershori, nga dita e zgjedhjeve? Shini, e pare që do të thëja është se të gjithë ata që kanë thënë përveç meje, nëse mund të veqoj pak vetën, që kanë kërkuar zgjedhje, është dëshmuar edhe njëherë se zgjedhjet nacionale në Republikën e Kosovës gjithmonë kanë prodhuar kriza, dhe edhe këto zgjedhje madje kanë thelluar krizën në kuptimin e krimit të institucioneve të Republikës së Kosovës. Pra zgjedhjet nuk po prodhojnë zgjedhje, por po prodhojnë kriza të formave ndryshme. Kjo e fundit duket se është një krizë pothuaja
e papërballueshme për asnjë tabor politik dhe në këtë krizë kemi hyrë për shkak të kapriceve dhe inateve politike të gjitha partive dhe taboreve politike. Kjo i bie që më mirë është mos të organizojë Kosova zgjedhje sepse vetëm krizë do na gjejë apo si. Kjo i bie se sikur të gjitha partitë politike ta largonin inatin dhe urrëtin ndaj lidhjes demokratike, ne sot spaku do të kishim një qeveri edhe pa listën srpska, por që një qeveri relativisht stabile, nuk do të kishim kriza në kuptimin e funksionimit të institucioneve qendrore, pra qeveria do të funksiononte, ministrit do të ishin në nivel dhe do të kishim një përgatitje pak më mirë më stabile për zgjedhjet tashme nacionale, qofshin ato të parapara në shtator ose mundësisht bashkë me zgjedhjet lokale apo edhe në vitin e ardhshëm. Ndërkaq, tani vetëm inati ndaj LDK-s çoi vendin zgjedhje? Të gjitha partitë politike me mocionin që treguan me 10 maj treguan se kanë një inat dhe një urrëtie ndaj Lidhjes Demokratike sepse u bën bashkë edhe partneri koalicionit Partia Demokratike edhe partitë e opozitës me të vetmin qëllim që me shkarku Isa Mustafën dhe Lidhjen Demokratike me largu nga pushteti. Pra asnjë arsye tjetër nuk ka pas, ndërkaq arsyetimet kushtimisht tonë thojza për gjoja vendimet mëdha, po delse jo që nuk kanë qenë në fakt arsye konkrete, por kanë qenë inatet e mëdha politike kundër Lidhjes Demokratike. Mirë, po kur jemi tek situata aktuale, që një zgjidhje që një dritë në fund tunelit në një situatë krijuar nga 11 qershori e tutje, tani më kur po kalojmë mesin e gushtit? Koalicioni i Territ po tenton që të krijoj një qeveri të sherrit. Pra, Terri nuk prodhon dritë dhe si tillë nuk po shoh ndonjë dritë se në fakt nuk jemi në tunel, jemi në terë, jemi në një udhkryq të pakalushëm, jemi në mungesë numrash nga gjitha taboret politike, ndërkaq përpjekja e panit që me shantazhe, me dreka, me darka, me oferta, me kërcënime, me format e dilla të blerjes së një vote, 2-3, nga kushtimisht tonë parti tjera, nga LA-ja. Po nga LA-ja ose nga partitë tjera që nuk janë pjesë e koalicionit qeverisë, është një përpjekje për me kriju një sherrë qeveritar ose një qeveri të sherrit, e cila nuk do t'i krijojë asnjë të mirë të vendit. Çdo qeveri e cila në radhë të parë mbështetet mbi votën e listës srpska, është qeveri e shantazhuar, sepse lista srpska mund ta shantazhoj kurdo kryeministin, qofse veç i ka votat për një shantazh të tillë, ndërkaq çdo qeveri që tenton të krijoj ose që tentoj të blej vota përmes ofertave, ta bëj vllahun ministër, ty të bëj ambasador, ta jap një terminal doganor etj etj, është qeveri e korruptuar e korrupsionit që është në fillim dhe si e tillë nuk është qeveri e mirë të vendit, sepse mund të përfundojmë në një situatë shumë të madhe dhe shumë të rëndë. Paramendoni faktin sikur zoti Haradinaj ta korruptoi edhe ndonjë deputet në restorant Tifani, se aty zakonisht po pihet kafe dhe po hahen drekat. Dhe s'është nevoja tani. Kushtimi shton mirë, një reklamë po e bëj, unë zakonisht kam mik pronarin e tij dhe sa shkoj nuk më lën me pagu. Pra, nuk është po aty po zhvillohen takimet, aty po shihet se jemi njerëz, jemi. Pra, në qoftë se eventualisht arrin të blej edhe dy vota ose dy kokra të labit. E kokrat e labit. Qeveria që krijohet me dy kokrat labit, është qeveria e labit, është qeveria e ahengut, është qeveria vetëm qeveria e vendit nuk është. Ose qeveria që mbështetet mbi votat e listës srpska, është qeveria që ka jo më shumë se 3 ose 4 muaj gjatësi, për shkak se kemi në fund vitit përgatitet ligji për vit për buxhetin. Sa për uverturës srpska mund ta shantazhoj çdo kryeministër për çështje të asociacionit dhe të buxhetit. Duket se ke shumë për të thënë zoti Morina. Nga kjo çfarë po e thon Paul. Dy muaj po e them edhe te ju, domethënë po nuk po them diçka të re. Mirë, debati do vazhdoj. Kemi kohë, më kemi më shumë se 40 minuta. Do të paçarizi si e shihni ju situatën politike. Zoti Morina tha është terr, nuk po shihet asgjë, problemet janë në të gjitha palët dhe duket se zgjidhja është larg. Si e shihni ju? Sigurisht në situata të tilla krijohen rrethana për kësaj lloj metaforash që ndvezin te opinioni i koalicionit.
koalicioni terit, koalicioni mramjes, etira, etira. Shuat Bajrushi për këto, po? Qështja është pak ma, nëse dojmë ndalëte në një rezultate, një analizë e krejtë kësaj situatë, unë menoj që spaku në këtu nuk duhet me folë me shumë inate. Menoj që inatet i kanë konsumu, dhe dhe në shtalë ju kanë vije, partit politike. Unë nuk menoj që situata është kriju nga inatet e dikujt vetëm da i lidhës demokratike. Partit politike synojnë për shtetin. Partia Demokratike e Kosovës ka pas informata se lëvizja vetë vendosje por rritët dhe nëse do të vazhdojnë të mandati deri në fund, lëvizja vetë vendosje ka pas mundësi që të fitoj zxedet në shta edhe pas të tjerë. Jo, nuk është inat. Betej politike. Se frikë politike. Po mirë, frika dhe inat është diçka tjetër. Është pragmatizm politik. Edhe... Ka dalë rezultati shumë i mirë. Unë nuk mendoj që është mirë sepse u paqen nuk ju ka dalë mirë asë një parti politike me këtë pocion. Pastaj, nuk mujme thonë që është inate vetë vendosjes ndaj LDK-s që ka votu mocionin. Vetë vendosje është sjellë në parim me regullat e opozitarizmit. Një opozit e cila nuk është frizur në rastin me rëzur qeverin, ma mirë Moskov, nuk është opozit heq. Në anën tjetër, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma në anën tjetër që u patën mobilizu, u patën mëri një farmase kritiket, mobilizimit atë njerëzve që i silin Prishtin, organizojnë protesta, pas prishës me vetë vendosin, nuk mbetën më opozit e planit parë, për opozit e planit dytë, dhe kishin nevoj për një situatë të këtil tërzimit qeveris në mënyrë që të futeshin dhe të aprovonin vetën me vota. Pra ju nuk eshin e komplot ndaj një partije e këtë, atë që farë ka ndu. Po situatën më aktuale, kur i këthejemi kësaj, do të të nga zgjedit deri më tani? Situatë aktuale, kjo situatë tashmë është absurde. I kemi dy bloqe politike të cilat branda vetës janë ashtë të ndryshme sa që është absurde që funksionohen si bloqe. Kam përshtype që janë tre, në fakt, sepse LDK-ja paka shumë distancohet nga vetë vendosja në periudën e fundit. LDK-ja dhe vetë vendosja është priti, kemi paralemru disa herë. Spa ku unë kam thanë që do të ndodhë një konflikt në një moment sa këtu ndërmjet lidhës demokratike dhe vetë vendosjes, në mënyrë që disa njerës së paku, me një loj marveshe pothuaj se gentlemene, të japin votat zëtit Haradina, me arsyetimin që këtë person ka ndashu të votojnë edhe para 3-4 vjetësh, se vazhdojnë të jenë kunder PDK-s e tjera tjera. Mirë, po i kemi dy bloqe, në një anë, kemi PDK-n dhe AK-n e Nismën, të cilat nuk janë pajtuar pikrish për demarkacionin, i cili është marë si pretekst se kjo qeveri nuk mund marë vendime, dhe në anën tjetër kemi vetë vendosin që ka qenë kundër demarkacionit dhe LDK në cilë ka qenë pro demarkacionit, votimit për demarkacionin, të slat janë bashkë. Ndërko, këpritë të tjetë problemi kryesor me cilin do të merët një qeveria dhe asë njëra nga këto dy bloqe nuk ka fuqi që edhe të tjeruj parimet edhe të bëjë zgjidhje. Pse nuk do t'i... Jo, nuk do t'i përgjësën. Ka qenë deputeti Lidhës Demokratike kundështari kryesor i demarkacionit dhe ka qenë kauza demarkacionit është ndërtuar bi deputetin dhe mbi deputetet të Lidhës Demokratike. Po, ku ka mbetur ai deputetit? Ai deputetit ka mbetur jashtë Lidhës Demokratike krejt. Deputetet e LDK-s, ose LDK është akuzu se është kunder dhe... Qytetarët se dhjemi njësë që të kemi memorje dhe unë për ta kujtoj ty se ka qenë Partia Demokratike që i ka kërku vendimet e mëdha, që ka akuzu Lidhën Demokratike se nuk po merë vendimet mëdha, kuptimin e procedimet e demarkacionit. Ja, nuk është problemi për edhe, për ne po flasim për realitetin që ka ndodhë. Po nëse të me për realitetin, po flasim pak mërë në njërë që... Mirë, po jo, përgjëtësën, pas të diskutim, po. Përgjëtësoj, po e dojmë mendimin me shku dherin fund. Nuk mund me thonë që Lidha Demokratike ka qenë kundër demarkacionit. Ka pas individ me rënda Lidhës Demokratike që... Më shumë se dhe deputet. Nuk e tia kanë qenë më shumë se 10, sepse asë njëherë nuk e kemi provu këtë. Por, ashiqare... Nga deklarimet publike, po. I ka mungu disiplina mërëna partijake. Por LDK është akuzu se s'po precedon, ose kriministi LDK-s është akuzu se s'po precedon demarkacionin se nuk i ka votat. Mirë, problemi kam betur, po. Kur ta kanalizujmë debatin, zoti Paçarizi, problemi kam betur të kryo kuvendari. Duket se kryo kuvendari, po para që të lashe emri i kadri veselit, para që të lashe për lanë dhe levizjen vetë vendosit. Gjithë shka është blokuar këtu, pa kryo kuvendarin, s'kemi
ecje më tuti. Duket sikur është një telashe në fakt, sepse krye kuvendari nuk është ndonjë pozitë kush e di sa e rëndësishme këtu. Po, kemi kapricje. Po. Unë mendoj se tash këtu gjen shprehje ato kapricet e partive politike. Kemi në një anë kemi Partinë Demokratike të Kosovës, e cila do ta marrë një vend, që krye parlamentarin e ka caktuar zotin Kadri Veseli, nuk është thënë përpara se nuk mund të jetë Kadri Veseli. Tani kemi një situatë kur bloku tjetër thotë ne nuk e votojmë Kadri Veselin, arsyetimet janë pothuajse qesharake pse nuk e votojnë zotin Veseli, kanë të drejtë mos e votojnë. Domethënë as nuk mund vetvendosja dhe LDK ti përzihen PDK-s apo koalicionit PAN se kë do ta propozoj, por as PAN-i nuk ka të drejtë morale të thotë atyre tjerëve se ju patjetër duhet ta votoni kandidatin tim. Ndërkohë që sipas interpretimit, vendimit për interpretimin kushtetutës aso kohë, që thonë që patjetër kryeparlamentari duhet të jetë nga subjekti që ka dalë fitues nga zgjedhjet. Këtë rast subjekti është PAN-i. Tash kemi një pat pozicion, dikush duhet heq dorë. Kush duhet ta bëjë një gjë të tillë? Po, cili do që e bën një gjë të tillë, do të bëjë mirë dhe do ta zhbllokoj situatën. Dy palët nëse heqin dorë, nënkupton tërheqja e Kadri Veselit dhe votimi i opozitës shembull për ta mundësuar gjashtënishin. Tash e kemi një situatë tjetër. Qytetarët e Kosovës kanë tregu se nuk e favorizojnë, nuk e respektojnë dikë që tërhiqet. Kadri Veseli u tërhoq nga kandidatura për kryeministër, ja lëshoi vendin zotit Haradinaj, për një interes të caktuar sigurisht, qytetarët nuk e çmuan këtë veprim. Prandaj, nëse Kadri Veseli do të tërhiqej tash, kjo do të ishte fatale për zotin Veseli. Do ta zhbllokonte situatën. Në anën tjetër, edhe vetvendosja e LDK, pas deklarimeve të fundit shumë të fuqishme, kanë pak problem që të tërhiqen nga vendimi i tyre për të mos e votuar zotin Veseli. Dhe problemi këtu është që partitë politike, pjesën kryesore të politikës tyre, pa rezervu asgjë brenda institucioneve, domethënë pjesën kryesore politikës tyre kanë zhvilluar nëpër media duke dhënë fjalë të forta dhe pastaj i kemi numrat, pastaj gjithë Kosova, 1.7 milion banor me numrator aty. Njëra ose tjetra pal, varësisht se kush është marrë babën. Po, problem. Të zbërthejmë pak me politikë, pak me qartë kështu edhe pse jo. Jo, më racionalisht, më thjesht për gjithë qytetarët. Shqyrë që sepi politikan këtu edhe. E kemë atë rritë mendimit, në mendoj që nuk pavarësisht se cili kemë fjallorin tonë, por unë mendoj se problemi në Kosovë ka dy emra. Ata janë Kadri Veseli dhe Ramush Haradinaj. Eliminimi vetëm këta dy për momentin, tërheqja eventuale këtyre dyve nga pozicionet e tyre ose nga betonimi i tyre e zhbllokon situatën politike. Po pse duhet tërheqen? Ata kanë dalë parë në zgjedhje. Nuk kanë dalë parë, dëgjoj, në zgjedhje nuk kanë fituar, por kanë dalë parë. Hajt po e marrim kështu. 19 qershori ka prodhuar fituese një parti politike dhe katër parti humse. Partia vetme politike që ka dyfishuar madje me u shpreh me përqindjen e Sinkuan e Enver Hoxhës me 120% rritje. Po Gara është bën me koalicione. Lutem. Bën me koalicione. Po koalicioni që po thirret se është koalicion fitues nuk i ka numrat. Ndërkaq neve për 2 muaj na kanë shantazhu, na kanë thënë kryt, tu na thonë se i kemi numrat. Koalicioni do të bëhet shpejt, qeveria do të ndërtohet shpejt, i kemi gjithçka, Haradina i ka numrat, nuk e kishin parasysh fare që para se marrë çështja te Haradina është Kadri Veseli ai që duhet të kalojë. Pra, Aspani nuk e ka problematizuar në kuptimin medial të spaku. Se ka problematizuar për arsye se kanë pritur që nuk do i kenë telashe 40 deputet. Po nuk mund presësh ti për krahje nga partitë që ti konsideron se do të jenë opozitë nesër. Qofse ju tenton. Jo, ata un po them kështu, ata kanë pritur të marrin më shumë se 40 deputet. Dhe mos kënë të lashë, me që në përmjet minoritetëve mos ta kënë të lashë. Ata dhe shumë analiza që e në bënë gjatë procesit të numrimit të votave të zgjedhjeve të 2014-s, PAN-i dilte fitues me 51%, do s'kishte problem fare, por duket se ato vota u tretën dikon, pjesa dërmuese votuese shkon te vetvendosja, ndërkaq humbjen më të madh, diku mbi 12 deputet ose 13 e ka psu Partia Demokratike, bile Partinë Demokratike kanë pshtu femrat, kuota femrave, i ka gjysmën e grupit parlamentar ka femra gati, përndryshe do të kishte psu në 13 deputet. Humbje ka psu edhe Lidha Demokratike me shumë se 7 deputet. Dhe ma një humbje bukur të madhe. Humbje kam psu
edhe Alianca për Armëninë e Kosovës, se vetëm parti që ka arritë me rujt kuotën për 6 deputetëve është Nisma. Përndryshe, e vetëm parti që ka fitu dhe ka fitu rast, si mund të themi, është Vetëvendosja. Por problemi është se koalicioni fitus i Panit, që është proklamu se do tjetë fitus, ka dalë humbës. Koalicioni Panit që në ka shantazhu e në ka të meru që 2 ditë se i kemi votat, s'ka problem, qeveria bëhet brenda, jemi brenda afateve kushtetuse. Po, mësë është pak e rëndë kjo shantazhe, qëfar ka shantazhuar ato? Në ka rajtë. Po mirë, është ndryshë shantazhi edhe... Mirë, e ka mashtru vetë vetë, një neve. Po, është fjallë me ma shumë efekt për të shantazhë, dobet ma interesant. Anë mirë, që për të them... A, bon me thona ka mashtru, ose ka gënjë vetë vetën. Por të alesë kësë të bjeqë. Që ke pas nevojtë? Jo, e ka mashtru vetë vetën, jo mu, jo unë e këmë di që si ka votë. Mome me një shorë, më këmë faqë që si ka votat. Por ata e kanë mashtru vetë vetën, ose e kanë humbë. Kërkurs mundet me thonë, jo, ka fitu vetëvendosje. Por, për të abo qeverin, pëshijet që kërkurs ka fitu. Rahman, a kemi ndëgju 2 ditë deklaratat të... Nuk mundet me zgjedh as krye parlamentarin, as krye ministrin. Por, pse kanë thonë 2 ditë se cili prej Panit e pjallancës... Ashtu si pëshijet që as bloku tjetër nuk mundet as një seans me majtë pak të atjerë. Dhe me thonë, është një situatë ku duhet me vendu me kokat, ftofta dhe me zgjedh zgjidhje. Për mushty, këta mujnë mushty, jenë barabar. Një ndërhyrje... E të reqin litarin, 16 anë, 16 anë... Zotë i Paqarizi, një ndërhyrje, Zotë i Morina tha, problemi që ndronë tek Veseli Haladine, në një situatë politike që është aktualisht. A janë këta dy personat, politikanët, të këti i cili është fokusuar i gjithë probleme, i gjithë të lashe në këtë moment? Jo, realisht jo, realisht jo, sepse edhe nëse do t'ishte përsham, mos t'i përmend me emna, se mund t'ju hynë hak njerëzve, po, kush dën nga figurat kryesore... Jo, s'ka lidhe, ata janë liderja... Kush dën nga figurat kryesore të PDK-s të ishte... propozu për kryetarë të parlamentit Kosovës, do të ishte kundërshtu me të njëjtën masë dhe të njëjtën argumente. Enver Hoxha është përmend si kandidati mundshëm nga zyrtarët e vetëvendosjes, s'paku është deklaru që për shembull Enver Hoxha mund të votohet në vetëvendosja disa herë. Jo. Po, kanë thonë përveç Kadri Veselit, ja, përveç Kadri Veselit. Është përmendur pak emri i Flora Brovinës mbase nga vetëvendosje, po jo. Parancishëm nga PDK. Jo, kanë thënë të gjithë votohen. Gjithë tjerët përveç Kadri Veselit. Jo, nuk është të vërtet, jo bërë. Po, shumë vërtet. Jo bërë, shumë vërtet. Se paske për qelë verbur deklarimet e vetë vendosjes, ose... Nëse nuk është to, atër duesh me kërku... Zyrtarët e vëtë vendosjes kanë deklaruar jo njëherë, po disa herë. E vërtojmë, gjdo kandidat, veç jo Kadri Veselit. Jo, shprejmisht kanë thonë, ne do të ulemi dhe do të diskutojmë dhe të marim vendim për një kandidat tjetër. Jo, decidivisht kanë thonë jemi kundër Kadri Veselit. Por, ti porës të që kanë thonë jemi për kundër tjetër. Por, çdo kandidat tjetër, po. Kanë thonë që jemi për cilin tjetër. Çdo kandidat tjetër përkrahet përveç Kadri Veselit. Aj, pas është e vërtet kjo, Bajrush. Jo, çdo kandidat tjetër. Nuk është e vërtet, Bajrush. Nga vetëvendosja, jo të pak të një gjë tjetër. Zyrtarët e vetëvendosjes tashme kanë thënë... U pyet Lau Konjuza nga gazetari i Klan Kosovës, pak djemë kam përstipje, një ndërhyrje... Po, dhe përmendin e Flora Brovinë, që një kandidat e mundshme që mund tjetë... Hajdar Beqa u përmendin si emër, ose Bekim Haxhiu, shembo. Po mira, është deputet, një nga deputet. Edhe në njërin tabor, edhe në taborin tjetër. As taborin tjetër nuk është mjafti interesuar që të bëjnë numra. Po, ma ep një pak një analizë, Zoti Paqarizi, si është një taborin tjetër. U fokusuam të kë problemi PDK-s, AK-s, PAN-it në përgjësi, si është një gjendin të kë LDK-ja dhe të kë vetëvendosje. LDK dhe vetëvendosje nuk kanë zhvillu politika, s'pa ku jo publikisht, të tila që do të siguron që do të nabindin ne që janë mjaft homogen. Madje i kanë fabriku në një farë mënyre me deklaratat Abdullah Hoti dhe përgjigjet e Glau Konjufsës, kanë prodhu një situat të konfliktit, kanë tregu që ka qarje, një distans, po. Nga frika që po shkon labi, s'po shkon labi. Kajtë thanë që po shkon labi, labi nuk shkoj. Në faktu nuk isha desht as me parodizu as labin, sepse ka marë votat njerëzve. Tash, ata e në qytetarët Kosovës, anë votojnë... U kriua pak një situatë e qytetarë
përgjithshme me këtë emrin e labit. Sigurisht, ka njerëz të tjerë në kuvendin e Kosovës të cilët i kisha votu një 100 vende mas labit. Ka gjysmë analfabet ka, fatkesisht. Mirë po, labi është njeri e stratës, kur përmendet, duket edhe ma interesant, edhe gjithçka që na po bojmë për mediatizu këto çështje. LDK dhe vetëvendosje kanë pas shansin e tyre për të bë bashk, për të harmonizu, dhe pse jo për të asiguru edhe një deputet tjetër i cili mund të jetë i pak kënaqur me kandidaturën e Kadri Veselit ose Tramush Aradinajt dhe për të bërë numrat, sepse presidenti i Kosovës nuk do të jetë. Është demokratike ky sigurimi i deputetit zoti Paçarizi në rregullat e tanishme të lojës kur flasim për rregullorin e kuvendit, për funksionimin e kushtetit. Nëse i eskivojmë prapaskenat, nëse nuk e dimë çfarë po ndodh prapaskenat, është në rregull. Po dhe në prapasken njerëzit takohen. Njerëzit ku duhet takohen, duhet takohen dhe një restorant. Jo, nuk është problem se restoranti. Jo se e u problematizu më herët, po. Është interesante që ajo ofrojnë. Është interesante me që dikush bindet për të kalu. Jo, për të justifikuar mito, korupcionet, gjithë shka tjetër. Ajo është absolutisht jo. Në kafe, në shpe, ku do që, me u takun shpe, dikush ka me dyshu edhe ma shumë, që është takimi edhe ma sekret. Në kuvend nuk mund takohen, sepse ato partit politike përpichen që ti mojnë ma disiplinum e antarësine vetë. Mirë po, nëse prapa këtyne fshihen veprime cilat janë të kundërligjshme, pastaj këtu ka vend edhe për prokurori dhe për të tjera, nëse dikush blehet me pare, nëse dikush blehet me shërbime tjera, kjo është punë tjetër, është qysh e tha edhe në fillim Bajrushi, nëse një qeveri, cila do qoftë ajo, nisë me kësë lloj shantazhesh, atër qeveri e korruptume në start dhe nuk i vynë për nime Kosovës, ashtu si që unë sinqerisht mendoj që Kosovës nuk i vynë, sidomos ju në këtë fazë një qeveri e cila varet nga votat e listës serbe. Ramush Haradinaj mund të jetë një kandidat shumë i mirë për kryeministër, por nuk besoj në jetë gjatësinë e një qeverie cilën zoti Haradinaj do ta krijojë sipas gjitha gjasave javën e ardhshme, sepse e ju besoni se javën e ardhshme, unë besoj se javën e ardhshme do të ketë lëvizje. Madje unë jam i prirë me besu që edhe e Hana do të jetë kogja befasuese, ndonse Partia Demokratike e Kosovës e ka nxjerrë tash atë kushtin që ne nuk shkojmë në seancë pa një mbledhje konsultuese përpara. Çfarë do të thotë kjo befasuese, se kjo është për opinionin publik absolutisht me shumë interes të di. Pani mund ta shoh që kërkesa atyre nuk është e drejtë, nuk ka në mbështetje ligjore absolutisht për që një mbledhje të kuvendit duhet të paraprika një mbledhje konsultative. Absolutisht. Është kogja që sharake dhe do të bindën që e kanë gabim dhe do të shkojnë në mbledhje, ndoshta mund të jetë një strategji, një befasie në rast se i kanë siguru numrat, plus e kemi situatën kur Bexhet Pacolli. Kjo do të thotë se tënë mund të ketë krye kuvendar Kosova. Së paku krye kuvendar mund të ketë. Ose një lëvizje interesante. Kjo është diçka e re për shikuesit, edhe për mua, gjithashtu. Zoti Morina, presni që zhbllokohet situata nga... Realisht nuk pres për shumë arsye, e para sepse nëse Partia Demokratike tërhiqet nga kërkesa për konsultim partive politike, do të thotë është e merr një ndeshkim, kështu një penalizim sipaku medial në opinion, domthonë nuk janë të vendosur, tërhiqen në momentet kur e shohin si në emër të strategjisë, dhe e dyta po flitet për një ultimatum 10 ditor që e komentoi edhe zoti Mustafa atë kohë. Zoti Pacolli u paska dhënë, nuk i bie hënia 10 ditë, domthonë kanë premtje bien. Po i bien edhe një 2-3 ditë që nën kupton se ultimatumi zotit Pacolli e patë dhe ju si ultimatum se zotit Aziri i cili shuhet nga për që ishtu njëtën politike kosovare për interpretimin e deklaratëve politike, thakë kush qysh po e ka qef po e interpreton edhe deklaratën e zotit Pacolli, a nuk ishte drejt për drejt thirje, sepse a i nuk e kishte parë si ultimatum. Shini, zotit Pacolli është ndër politikanët e vetëm basë në Republikën në Kosovës, i cili është ndëshku dhe është penalizu, është shantazhu nga Partia Demokratike, është zhvat nga Ramush Haradinaj, pa pikë faleminderit,
dhe është politikan i cili është përjashtuar nga skena politike pikërisht për faktin se ka qenë në legislaturën e para kësaj ka qenë pjesë e Partisë Demokratike dhe si i tillë u bë parti jashtë parlamentare. Zoti Pacolli dhe AKR-ja kanë hyrë në Parlamentin e Kosovës përmes pragut të Lidhjes Demokratike, pra nuk mund të thuhet me votat edhe me numrin e deputetëve që kanë, nuk mund të thuhet se do ta kalonin pragun dhe ata duhet ta dinë se çdo dhe shpeshherë ston si projeksioni i PDK-s ka në jetën politike. Teoritë e konspiracionit tonë. Në jetën politike. Kisha po jetën politike. Në partive sa kumë ju duhet satelitët për pazarë. Ta shë ajo teoritë e konspiracionit delë se edhe në i shpion të vetin edhe vetëvendosja ka të PDK-ja ose PDK-ja të vetëvendosja ose të LDK-ja. Ajo nuk përjashtohet. Sigurisht. Nuk e përjashtohet këtë punë. Por unë po flasë parimisht Zoti Pacolli e nisi fushatën këtë fushatë me një pompozitet madhë duke aludu jo në kalimin e pragut, se bënte fare lafë që është në pragut, pa i mësynon të bukur një një për doli se në fund të kutive nuk i ka votat dhe me zihyri me 4 deputet, ma di me një rinditje bukur të ndëshkushme për Lidhjen Demokratike, dhe paramendoni faktin... Pas është dëmtuar nga partia e madhe. Paramendoni faktin... Zoti Pacolli tha se është dëmtuar sepse i ka dhe 4-5 deputet të cilët po presin për 20 vota, shfaqi shumë dyshime te komisionerët e koalicionit. Po gjithmonë humbe se... Shqecimi është tek Lidha Demokratike. Pas ta e filove më anku, po problemi është se realitet, Zoti Pacolli ka hyrë në kuvend përmes derës ose pragut të Lidhjes Demokratike dhe nuk ka kriju identitet të vetin dhe sot më shkëput, nuk mund shkëputet si grup parlamentar, më shkëputet vetëm si... Grup parlamentar nuk mund e për arsysi se duhet 5 deputet, Zoti Demorina. Po prandaj po thëmë mirë. E dyta, paramendoj një renditjen absurde që ka bo Lidha Demokratike dhe ata njerëz të Lidhjes Demokratike që e kanë bërë në tillë e kanë ofendu dhe e kanë fy drastikisht votusin e Lidhjes Demokratike duke rendit në numërin 2 Pacolli, në numërin 3 Mimoza Kosore Lilin, e cila në Gjakov jo që pati ngritje, po pati rënje Lidha Demokratike, ma di edhe në koalicion me... Pra, e dyta, Lidha Demokratike e ofendoj deputetet që kanë vota më shumë ti, paramendoni Labinot Tahiri, një këngëtar me profesion pa kur farë konotacioni ofendus, se e ka profesion ata. Ma di ka përshqype që të përqenë kënë këtë ti? Po, veç jo të lavat. Në liste partive politike ka njëzët pa profesionit pare që vend e partë për nështë rogën e parë në kanë marë kuvend. Po, mjeden, unë po flasë për profesionit ti, jo në kuptimin pejorativ. Është këngëtar me profesion. Enda nuk është bërë politikan. Ka hyrë në përmes derës Lidhjes Demokratike, nuk e ka ngrit Lidhjen Demokratike në Ferizaj, po ka rënje, dhe paramendoni ofendimin më të madhë që ka bo Lidhja Demokratike deputetve me vota më shumë ti që kanë pasë në vitin 2014. Labi është rëndit para Anton Qunit, që është ofendim. Është një deputet që në zjetë e 2000 viti 2014 ka pa, është ndër 3 deputet të ndëvëtuar. Ka vota më shumë se Partim Quni? Jo, nuk ka, jo, nuk ka. Jo, në rënditje ka qenë, jo, nuk ka vota. Anton Quni, përse i ka të kalu? Rënditje është që është e mbërë. E ka rëndit Arben Gashin e të tjetë, jo, rënditja në lista. Mirë, më shkrua një përfacu si AKR-s në këto momente kur po fletë, kur po e komentonë zëti Morina, Fatmir Matoshi që është antari kryesis i AKR-s të koalicionit thuaj se kemi bërë në prapashtic po në shtëpinë e Pacollit kërkesa dhe ideja e insistimi për koalicion ishte i LDK-s jo i AKR-s. Sigurisht unë nuk e kontestova. Pra LDK-ja ka insistuar, andaj është dashur t'i ofroj diçka. Kush e të kontestoj? Nuk e kontestova unë. I kanë shku Isa Mustafa me kompaninë e ti i madhe i vogël në shtëpinë Bexhet Pacollit. Mirë. E bafshin matë madhe, matë mire. E kanë hongër tunj, e ju baft mirë, aja drek ose aja dark ose aja marveshi. Unë nuk thash, nuk derin pa fundësi Zotit Mustafa ose pse është e keqe po që se Zotit Pacolli në një situatë të tilë vendos të të zhblokojt situatë po të lutëm e para pani ose panistët përveç nismës që mund të preashtojmë Zotin Limaj që nuk ka pas në e fërkime të me të gjithë tjeret Zotit Pacolli është djeg është shkërmu
është shantazhu, është zhvot, është zhvot materialisht. E ka pranuar vetë zoti Pacolli, ka thënë se i ka dhënë 1 milion euro zoti Taradina dhe nuk e ka gjetë arsyen kjo as më thon faleminderit. I ka thënë ke obligim shtetënor. E dyta, zoti Pacolli është dëshmuar se nuk është parti serioze politike për shkak se nuk ka arritë me kalu pragun, që nuk kupton se nuk i ka 6 deputet, i ka 4. Dhe çdo tërheqje e tij prej koalicionit lan është tërheqje individuale, jo si parti, nuk ka grup parlamentar. Dhe e treta, largimi eventual nga lidhja demokratike ose nga koalicioni me lidhje demokratike nga LA i zotit Pacolli nënkupton një vdekje përfundimtare politike zotit Pacolli në të armën. Nuk ka kush që e bëj joshje, nuk ka kush që e do më zotin Pacolli në koalicion për shkak se e din që ky mas zgjedhjeve mund me lujt besht dhe nuk ka votues zoti Pacolli që mund të votojë. Ka qenë pothuajse i vdekur politikisht. Na kemi besuar që është i vdekur politikisht, zgjedhjet e kaluara se ka kaluar pragun. Ajo vdekje politike është çaj. Po, menime çishor tregu se nuk është i gjallë. Mirë. Edhe në metër u tregu se nuk është fort i gjallë. Vetë ta kryderin. Po, por fajtori për këtë situatë është Pezet Pacolli. Nga momenti i rrëzimit të qeverisë, e këtej roli i zotit Pacolli ka qenë jashtëzakonshëm. Ka qenë politik, se zoti Pacolli s'ka qenë pjesë e qeverisë. Futja në koalicion, hyrja në koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës i ka prish matematikat e partive tjera politike, i ka detyru PDK-n të hyjë në koalicion me AK-n dhe Nismë. Këtë mendim s'kam dashur prej teje me ndëgju. E kam ndëgju prej Ernest Lumës dhe prej gjithë tjepë. Ma t'lutem, po koalicioni... Leta dëgjëm dhe rinë fund, zotin... Ka qenë kontakt me vetëvendosin, ka qenë kontakt me zotin Haradinaj. Bile unë mendoj që ka gabu se më mirë është këndasht me Haradinaj dhe Nismën se sa me Lidhjen. Jo, nuk është punë. E po jo, mos tani se është çështje koalicioneve është drejtë kushtetuese. Ne po edhe zoti Molina, vetëm ta dëgjojm, ta dëgjojm pa këtë mendim e kam dëgju prej njerëzve të cilët janë se mos ke dëgju deri në fund se nuk po i dëgjon ti deri në fund. Jo, ti po thu ka provoku koalicionin pan. Po, koalicioni pan është themelu si rezultat i frikës nga koalicioni LDK me AKR-n dhe me alternativën që atë mos ishte subjekt. Nuk ishte subjekt politik, por trendi dukej sikur do të shkonte ka ata se njëti trend shkoj ka vetë vendosja, besohej që një pjesë e ati elektorati do të shkonte ka Mimoza Kusari dhe Ilir Deta. Po të bëjtë në koalicion me vetë vendosja, do të kryoj pani, së bashkë po më interesën. Sigurisht që po, sigurisht që po. Po edhe me AK-n përshkë. Nuk është faj te lidha demokratike, Bajrush. Jo, nuk po thëmë të lidha, ba është Pacolli nuk është. Pacolli e ka provoku këtë situatë. Futja e Pacollit në koalicion e ka detyru PDK-n, e cila ka pas informatat sakta, po thuaj se kush sa fiton. Që nuk i dollen pas taj? Po jo, i dollen për vetë vendosin, sepse për shkat vetë vendosis urzu qeveria. Pra, shërën e bëri Pacolli, zëri Paçarizi. Dhe Pacolli, sërish po do me u faktorizu, është shëndërru në një farloj katalizatori, s'pakon sy të publikut, duke thënë se unë nuk jam aji që mund të rri përjetësisht, duar kryesht dhe të shohë se qëfar po bëjnë vetë vendosje dhe lidhe demokratike. Sigurisht, gjithkush të vetë në vendit, gjithkush të citon Biblën, Bajrush. Po shihet. Kretit citojnë Biblën. Po shihet. Kretit citojnë Biblën. Unë mendoj se... Mirë pa, Avlen, vetëm edhe një pyetje për zotin Paçarizi. Avlen, po që e kështu të demonizohet Pacolli, nëse tenton tani të zgjidh krizë? Unë nuk mendoj që dikush, kush do që oftaj duhet të demonizohet në planin mediatik, demonizohet publikisht, kjo është linç. Sepse kjo ka nisur të bëtë. Kjo është gabim, kjo është një farë linçi, kjo është një farë loj fashizmi i vogël, nuk uzojnë të demonizohen asë një parti politike, sepse Pezet Pacolli ka drejt, qysh ka pas drejt me shku, ka vetë vendosja, ka lidhë demokratike, ka drejt të shkoj ka vetë vendosja, ka drejt të shkoj ta kushzoj Ramush Haradinaj, të thotë unë t'i siguroj votat e LDK-s nëse ti dhe Nisma dilin kraun tjetër që ta dëmë PDK në opozit e tjera tjera. Të e këtë kombinatorika politike cilat janë valide. Edhepse ka përdurur një fjallur të ashpër në deklarimet publike, si të mos në periudën e fundit kohore. E dim që nga në politikë kosovare nuk mund të kërkosh konsistencë, sepse ndryshojnë qëndrimet me kalimin e kohës. Por tani, pa ati një fjallur gëgjës shumë të ashpër në raport me PDK-n, jo me zotin Haradina, me zotin Haradina ka qenë në regull në komunikim në periudën e fundit, por me PDK-n ka qenë i ashpër dhe me drejtuësit e PDK-s. Shumë i njoftën për ashpërsim të diskursit, momentet saktume, dhe zotin Pacolli e din saksir që opinionin Kosovë nuk i beson konsistencës ti.
opinioni Kosovë di sa është konsistent dhe sa nuk është konsistent Pacolli, prandaj e ka atë komoditetin që t'i lunë fjalë. Edhe që sa herë nuk e ka lidhje demokratike me një traditë shumë gjatë në politikë, nuk e ka atë komoditet. Domethënë lidhja demokratike është e njoftun për një farë konsistencë ashtu. PDK-ja mundohet me majt fjalën për do arsye tjera. PDK-ja nuk nxjerr vija të kuqe. Po, LDK-ja ka nxjerr vija të kuqe dhe i ka shkel ato vija të kuqe. Vetë vendosja dhe kjo ju përkthy në vota pozitive. Po, për vetë vendosjen është po. E para le të them, nuk mendoj se zoti Pacolli duhet të demonizohet në kuptimin as medial as politik për çdo lloj eventualisht veprimi që mund të bëj. Unë madje kam kërkuar falje zotit Pacolli, zotit edhe Labit për shkak se ata kanë marrë në ditën e konstituimit të kuvendit kanë marrë një qendrim parimor, kanë qenë besnik ndaj koalicionit planit dhe tash çdo veprim i tyre do të ishte i dëmshëm në radhë parë për vetëvendosjen e zotin Pacolli, se më nuk besoj që do t'i besoj ndonjë parti politike ose votues të tij në një lider konsuent që e mban fjalën. Bogati atë shkrimin e parë ta ripublikosh edhe një herë. Ato pa i kërkuar falje zotit Pacolli. Po i kam thën gjithçka Labit, jo zoti Pacolli, po Labit i kam thën. Jo, tani Labi nuk është faktor. Tani është AKR-ja si pozicion. Labi është si katër deputet. Takohet para ditë në mesditë, pastaj ndasma, po i shkon për vizitojnë atje, ai Dem Grabovçi që është tuk nu e ka pengu njërin, edhe ka shku me thënë Laba ma kokrën. Po pse duhet? Pse duhet më ndonë LDK-ja? Jo, nuk thash, po nuk thash se duhet. Voton dika ose pse duhet PDK-ja ose Ramush Radile me u idhnu pse atë ditë nuk ka votuar Laba. Nuk po them, jo, nuk po flas për LDK-n, po flas për mendimin tim. Nuk di si ai ndonë atë LDK letranohet apo lejnohet për mua. Por un po mendoj që çdo veprim tash të tij i AKR-s dhe i zot Pacolli do të jetë i favorshëm ose i dëmshëm në radhë por për AKR-n dhe për zotin Pacolli. Por ajo që un do t'i kisha këshillu, më të përmiqësisht, është mirë që zoti Pacolli provoj të shkëpus zotin Haradina edhe zotin Lima nga PDK-ja. Duhet të ketë shumë forcë për të apër një cilë. Po. Është më mirë, do t'ishte më profitabile politikisht, dhe prim shumë i meqëm, që të shkëpus të zotin Haradina edhe zotin Lima nga PDK-ja, që të refuzon të LDK-n nga koalicion, të tërhiqen nga koalicioni me LDK-n, dhe që të kryon të një koalicion të mundshëm me vetë vendosin dhe me opozitën, sepse këj vend ka nevoj për një formarë të rej politike, pa partinë demokratike dhe pa lidhen demokratike. Një koalicion i tillë dhe një veprim i zotit Pacolli. Si po thua ti, PDK-LDK të mbesin në opozitë, gjithë tjerat bëjnë koalicion. Ata përsërisin shumë. Unë mendoj se ky është veprim, ky do të ishte veprimi më i mençur dhe më profitabil për zotin Pacolli, i cili do të krijonte një qeveri, megjithatë relativisht me një shumicë shqiptare, do të krijonte një qeveri. Jo vetëm për zotin Pacolli. Ky veprim do të ishte shumë interesant për vetë. Edhe ju e përkrahni si ide, po e quaj kështu shëndetshme për demokracinë. Nëse PDK, sikur PDK dhe LDK do të mbeteshin në opozitë, mas pare do të ishte mirë për këto dy parti. Mirë po, në këtë situatë, vetëvendosja nuk ka guxim që ty në koalicion me AKR-n, me Nismë dhe me Pacollin, sepse janë procese trama, procese në cilat nuk... Dikush duhet me marrë përgjegjësinë. Po, nuk janë ata që do ta bëjnë. Mendoj se më mirë se sa për PDK-n dhe LDK-n është mirë për vendin që këto dy parti politike janë lidhur. Tjetër, e kemi situatën me 22 tetor shkohet në zgjedhje lokale. Vetëvendosjes më shumë të intereson që në zgjedhjet lokale me umajt bashkë me zgjedhjet të përsëritura nacionale, sepse është fuqizuar shumë në teren, ka shumë vota, por nuk ka mjaftueshëm njerëz autoritativ nëpër komunat të cilat do të fitojnë zgjedhjet. Atë vetëvendosjes se nuk e ka guximin me qeverisë vendit. Po mirë, pse po mendon që është krijuar konflikti vetëvendosje LDK kohë të fundit? Po mirë, arsye. Unë po, e shifni një tentim distancimi LDK-s, vetëvendosjes dhe anasjelljes? LDK-ja dhe vetëvendosja i kanë 99 dallime konceptuale, programore. E kanë një përbashkët për dërgën me qitë pavëzit. E kanë veç një të përgashtë. Po, veç me lërgën për dërgën. Po, vetëm e kanë edhe një problem tjetër. E kanë edhe një problem e jojëm. 99 dalime. Zoti Morina, e kanë edhe një problem tjetër. Mund qëti kjo ka uza kryesore me qenë që me lërgën për dërgën. Por një situatë të tilë, kur asë LDK dhe vetë vendosja, ose Lani, ta shpoj qëjëm, nuk po i kanë gjarët të nivou. Laja, se Lani shkoj. Dhe nuk po të kaluat mundësia zgjedhje sekretarit kuvendit. Është veprimi, po mendoj, po e përsëris, më i mençur që mund ta bënte edhe zoti Haradinaj, mbi të gjitha, edhe zoti Pacolli,
që ti mbete, zotit Taradina, i posti kriministit, se më rëj shkriti për atë post. Këtë është një gjithë, gjithë shka me dhonë veç me metë kriministër, mund tjetë zotit Taradina kriministër, mund të bëj këtë gjë zotit Pacolli si interlokator mesit. As LDK, as PDK që me lëshu pozitën e kriministrit, një partije që i ka dhe... Por vetë vendosja duhet të arsytoj këtë veprim në bazë të kauzës që ka me lërgu PDK në për shtetit, se s'po lërguat ndryshe. Po jo, se në atë mirë do të amep të përgjithsi. Zotit Paçarizim, zotit Morina tha është një problem i përbashkët i LDK-s dhe vetë vendosja ajo është PDK-ja. Unë po përthejmë edhe një problem tjetër. 22 tetori, Prishtina. Po qëse. Një bashkim i mundshëm i LDK-s dhe vetë vendosjes do ishte dorëzim i LDK-s dhe i Prishtinës, cilin po e kërkon me ngull. Mas merëm e me teori tila se mi morë. Njës, po merëm. Një muj ditë. Kush është rival në Prishtinë? E din LDK-ja nuk. Kush është rival? Pyte LDK-në. Ti rejsa më stafën. Ti jenë monitorim qdo ditë. Kush është rival? Unë mendoj se interferimi tashë i zgjedhjeve lokale si imponim. Po erdhën, zotë Morina, erdhën zgjedhjeve lokale. Po pritë që janë edhe... Prishtina është... Po janë edhe dy muaj, po... E barazlevshme me qeverinë. Po nuk është parakusht ose arsye e blokimit të ndërtimi institucionëve qëndrore. Ne po flasim për zgjedhjet lokale, a ende nuk i kemi zgjedhjet nacionale. Unë po them, po e parandalon një marveshje të nënshkruar ndërmjet LDK-s dhe... Jo, unë mendoj se LDK dhe Alianca ka shumë dallime dhe mbi gjitha, edhe vetë vendosja duhet ta di se jo të gjithë deputetet të LDK-s janë fort në gjendje me Qugishtin për Albin Kurtin kryeministër. Kjo letë dihet, duke pas parasysh të gjitha konfliktet politike që kemë pas dhe i pash, e mbi gjitha të LDK-ja mund të përsëri koha e vitit 2014, kur përshka këte inateve ose kundështimeve programore politike ndaj PDK-s, nuk e votuan deputetet të LDK-s koalicionin ose Isa Mustafën kryeministër. Pra, nuk është të sigurt koalicionin LDK-ve vetë vendosja, se mund dalin pastaj deputet të LDK-s që thonë nuk e votoj Albin Kurtin që e njërën dheri në maksimum presidentin Rëgova. Mund të dalë. Bile në këtë veprim mund tjetë të Uta Rëgova e që e kundështon me të madhe, se nuk e duhet thëtë, nuk e votoj një njëri që ka njëru babën tim, kuptimin biologjik si print. Ka dalë për tezë tash, ka qarkullu. Po mund tjetë edhe deputet tjerë mund dalën, pra nuk janë votat të sigurta, asë në këtë taborë. Por zgjidhja... Ka një mekanizme, ka shluf speciale, që qënë qatë drejtim, që një pjesë e deputet të këtë kësë. Por prandaj zgjidhja ideale për mu do tishte... Prandaj zgjidhja ideale do tishte për mu që opozita e bashkuar pa partinë demokratike dhe pa lidhën demokratike të lodhëra në pështet, të kryoj një qeveri relativisht stabile që mund të aqoj eventualisht për 2 vjetë. Dhe këtë mund të bëj zëti Pacolli... Pa, 2 partijës kryesore në procesit më të mëdhaja do ishte të lashe. Mirë, zëti Morina. Që të lashe? Në regu, edhe shpjegimin tuaj. Kush është njeri u mëj duhur, jemi në minutën e fundit të debatit, duhet një emër nga 2 ju mësafet e mitë ndërrua, kush është njeri u i duhur për të drejtuar Kosovën si kryeministër, si pas mendimit tëndë? Abdullah Hoti. Në këtë moment? Në këtë moment është njëri më stabil, më i qetë, më racional, që një periud të qeverisës në qeverisën PDK-LDK është rëguar ndër ministrat më të sukseshëm. Dhe vendet i duhet njëri që ka... Një kryeministës ja vëllohet. Vendet i duhet një kryeministës që ka kokë e jo gjoks. Ka përshqime që e është tërheqën me atë shefi grupi parlamentar PDK-s, po? Nuk e di o tërheqë, po më përthëm e ndimin tim. Vendet i duhet një kryeministës që ka kokë e jo gjoks. Nuk kam menu kur për preferenca tila. Sigurisht e kam kanë njërin këta që janë aktualisht. Në parti politike, kam kanë njërin kanë të preferu, ma shto, kisha mujt me thonë lirëshëm që në rrasë që do t'ishte vetëvendosja për mund, do t'ishte Glauko Njufë, se në rrasë që do t'ishte... Jo Albin Kurti? Jo, sigurisht që jo. Po t'ishte LDK-ja, do t'ishte Arben Gashi, për shemull. Po t'ishte PDK-ja, do t'ishte një Hajredin Kuqe, Enver Hoxhaj. Ka plot emra tjerë. Nga të nominuarit, as njëri s'ua ka mbushur në syrin për kryeministër. Duket që as popullit Kosovës ju. Ky është debati në Infomagazin, isha bashkë me zotin Raman Paçarizi dhe zotin Bajrush Morina, cilë t'i falenderoj shumë për pjesëmarrjen këtu në emision. Gjithashtu ju falenderoj edhe juve që shëndruat me neve dhe në këto momente, vazhdoni t'jeni edhe në tutje në programin e Klan Kosovës. Mirëmbishëm.